the opening of the negotiation on the accession of Albania to the European Union has now started. Bisedimet për antarësim të Shqipërisë në Bashkimin Evropian nisën. Me këtë fjalë ministri i jashtëm çek Jan Lipavski, vendi i cilit mban presidencën e radhës, mbylli sot punimet e konferencës së parë ndërqeveritare mes përfaqësuesve të vendeve anëtare dhe Shqipërisë. Një akt i cili shënon hapjen e një kapitulli të ri, shumë më të ngushtë mes Tiranës dhe Brukselit të gjithë udhëheqësit më të lartë të Bashkimit Evropian e përshëndetën me entuziazëm këtë moment, të cilin e konsideruan historik jo vetëm për Shqipërinë, por dhe për vetë marrëdhëniet e EBE-s me Ballkanin Perëndimor. By starting the negotiation process, Albania will become a member of the European Union. Duke njësur procesin e bisedimeve, Shqipëria du të pjesë e bashkimit e Europian dhe me këtë bashkimit e Europian, po ndërmer një hapë vendimtar dhe këtësimit të ti. Balkani përndimor është një rëndësie strategike kjo që përbëhen dhe kjo është një moment në të cilin kjo rëndësi po dëshmojt, rëndësi për, për Shqiprin, për të gjithë rajonin dhe për bashkimin e Europian në tërsin e vetë. Importët për Albania, për të gjithë rajonin dhe për të gjithë rajonin dhe për të gjithë Shqipëria mori nga Komisioni Evropian rekomandimin për hapjen e bisedimeve në vitin 2018, ndërsa nga Këshilli Evropian në mars të vitit 2020, por vetëm sot ato nisën zyrtarisht pas një periudhe pengesash e zvarritjes, të cilat kryeministri Edi Rama i krahasoi në fjalën e tij në konferencën ndërqeveritare me mitin e Sizifit. The EU was always for Beja ka qenë gjithmonë më tepër për shqiptarët, më shumë se sa raporte, standarde, afate apo shkresa. Të gjitha ato gur që rrokullisen do të kishin humbur lehtësisht pa Shkodrës në presionin e këtyre viteve jashtëzakonisht të vështirë. Kërkimi ynë për Europën duhet të ishte kthyer në një punë jo frymëzuese si zakonisht. Nëse kjo nuk ndodhi, është sepse integrimi i plotë në Evropë është për Shqipërinë dhe kombi shqiptar, një çështje për jetë avdeke. Julia në atruizëm për bisedimet konkrete kalon përmes procedurave të tjera ku palët do të vlerësojnë se ku Shqipëria ndodhet në raport me çështjet që përmban grup kapitulli i parë që lidhet me sundimin e ligjit dhe drejtësinë për të kaluar më pas në një raport që komisioni do duhet sërish të paraqesë për miratim vendeve anëtare ndërsa Shqipëria do duhet të ketë gati planin e saj të veprimit. Albania will need therefore to fully embrace Shqipëria duhet të përqafse dhe zbatojë të gjithë reformat në fushat themelore të sundimit të ligjit, veçanërisht reforma në gjysor, dhe lufta kundër korrupsionit e krimit të organizuar, të drejtat themelore të njerëzit, fuqizimin e institucioneve demokratike, reformën e administratë publike, si dhe kriteret ekonomike as well as economic criteria. Bëhet fjal për një proces i si cili do të jetë një test i fortë për Shqipërinë, për i politika, jo të vullnetit dhe angazhimit politik ajo duhet të dëshmojë se ka dhe aftësitë teknike për të te ecur përpara. Në këtë kuptim, kozgjatja deri në ulje në tryezën e bisedimeve konkrete për grup kapituj të parë është thuajse tërësisht në dorën e saj. Presidenti Ilir Meta përshëndeti aktin e sotëm duke folur për një ditë të shkëlqyer ndonse të vonuar. U bë gjithashtu thirrje të institucioneve pa përjashtim që të reflektojnë pavonesë ndaj detyrave urgjente që kërkon ky proces. Është në dorën tonë dhe vetëm në dorën tonë që deri në antarësimin e plot të kalojnë 5 apo 30 vite të tjera akti sotëm në Bruxelles u përshëndet dhe nga ish krej ministri Sali Berisha ci i cili drejton forcën kërësore të opozitës, por e i fajsoj krej unë i qeverisi shkaktari në refuzimit si pas ti të përsëritur për hapin e bisedimeve dhe të mos të kushteve. Për zojnë Amerikës, Armand Mero, Tiranë,